Dus je bent de hypocrisie. Dat is een beetje hypocrisie. Als het doet. Jop, dat is niet meer per radio hypocrieten. Ndregu, doktori e dha përgjigjen e vet, presim përgjigjen e kryeministrit të vendit, të momentit të vendit. Faleminderit. Okej, okay, kjo do t'i shkoj Edi Ramës për pak, edhe do ta marr. Aksidental të vendit. Aksidental. Të momentit. Për momentin. Ti thua moment, unë i them aksidental. Po, doktor, na fal se ora, kush ka lënë këtë qesën e ashashit tu? Po tu do ta fshosh jeni Vasili. Doktor, na falë se tashi është mbushur vendi. Do na sjellish policin këtu. Prit. Ora, se po e kisha lënë. Një sekond. Doktor. Po e gjej atë. Vazhdo. Vazhdo. Ku e lash, mor, ku? Ok. Kisha një tjetër që... Oh, ja se shke... Basha! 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 Në të në flën. Doktor, shiko, a je gjelozë për këtë fans të Bashës? Që të ndjekim tani. Basha! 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 Kjo është... Po... Kjo është dzing me Bashën. A dzing me Bashën. Nuk është e zhelos, doktor. Dzing me Bashën. Ekstaz politike që ata jo. Që me ndonë për këta njerës që janë kështu dhe më thënë, indjekin politikanët dhe... Kanë, janë të... janë hiper motiv për në politikë dhe për politikën. Po. Eshtë motivur. Aje është... Ky quhet militant? Apo... Aje është... Fans? Sigurisht militant, por është njëri që e përjeton me emocionet të mëdha politikën. Dhe me sa kam pa unë, PD-ja ka shumë më shumë se sa PS-ja. Dhe që di, fiton PS-ja. Nuk e di. Po, për këtë reformën drejtësi, si me ndonë do? Bëhet në një gjë, do futet njëri në burga? Apo është edhe kjo një flusk sa puni? Ndryshimet kushtetuese që u bënë, gjykoj se krijuan mundësin për të vendosur standarde të reja të cilat mund të japi një shans drejtësisë shqiptare të nis një proces jetik për kombin, për vendin, luftën serioze kundër korrupsionit. Me ligjit e dyta që po bën Edi Rama, po shtrin kthetat dhe po e fut në xhep drejtësinë, duke shkatruar mirë përfundimtare reformën. A, doktor, ne i preve krahët fare. Pak të në kishim një shpres. Dhe më thënë, dhe sa dy bashkën po shtetë nësë shofim nejt dritë bardhë. Prap, shpres duhet ketë, sepse... Duhet kemi. Nuk mund të majtë pengë. Se vidi që vjen shpet? Jo, nuk mund të majtë pengë një kombë dhe një sistem një njëri. Mund të adëmtojnë, s'ka diskutim që e dëmtojnë në mënyrë të ndjeshme, por prap se prap do ketë të rrugdalje. Doktor, a pendohesh në njerë për ato që thua? Kur e shef vetën televizor që ke thënë diçka në parlament, a thunde njerë bo që bëra që e thashte, kote thashte? Po, pa diskutim, mund të ketë. Por, jo vendime. Duhet dalojmë dy gjëra. Po. Vendimet, do të themi një gjë, vendimet jo, sepse vendime kur nuk shpreh pa e menuar shumë gjatë. Me donë gjatë? Shumë gjatë. A, mund të kem lapsu se po, por vendime, jo. Asë njerë nuk pëndosh? Jo, asë njerë. Sepse vendime dhe tani deklarata konkluzive, jo, ato unë i mendoj. Nuk i kam aksidentale, asë njerë. Doktor, kur ju e një bërë për e rëtë parë president, cilja ka qenë
cilat kanë qenë ato mendimet e parë, gjëja e parë që mendove. Unë për shumë, po t'isha bërë president, do kësha mendu si të rafë të shokë të fëmijërisë, që më kanë gacmu, të më thëmë, kjo të ishte pjesa ime. Ti, qëfar kishe që mendove për herë të parë? Gjera që mendova për herë të parë dhe bara me të mërë fëmi mua ishte, sepse unë banoja në brak, në apartamentin tim.